sigurisht, dhe ne të përgëzojmë shumë për këtë projekt, Edi. Mirë, Marbanën jeni partner në jetë, por edhe në punë. Cilat janë avantajet dhe disavantajet e kësaj marrëdhënie? Me Arbanën është shumë e vështirë që është disa avantaje, sepse është si të thuash nëse luan me Barcelonën, çfarë probleme shke. Pra Arbanën është fat i madh, jo vetëm për mua që jam në shtëpi derisa flejnë fëmia, është fat i jashtëzakonshëm, pastaj pa fjetë fëmia, dhe unë kam këtë përgjegjësinë tjetër që duhet i mbaj, por deri në atë moment është shumë mirë, por është fat edhe për gjithë njerëzit e tjerë që punojnë me atë, sepse është një profesioniste e jashtëzakonshme. Arbana është fat i madh për gjithë, në fakt, dhe ne kemi kënaqësinë ta përshëndesim nga studioja e Top Arenës, sepse realisht është mrekullueshme dhe frymëzim për të gjithë. Konflikt, se do të pyesësh a keni konflikte. Konflikti vetëm që kam thash është që më ngarkon djalin ta vë me fit momentin kur luajnë ndeshjet, por fati im i mirë ishte edhe i keq që Gjermania u eliminua shumë herët dhe tani është pak problem, si me thënë kjo pjesë saksaj, sepse Gjermani nuk e kam ma. Kështu që mund të avi djalin me fitë edhe në orare. Okej, super. Mirë, po për çfarë kritikoni më shumë njëri tjetën e le të themi? Ti the se të punosh me Barcelonën edhe me Messin, po e quajmë. Nuk besoj se kritikon. Ose, kush e kritikon më shumë kë? Kam dëgjuar një intervjist shumë interesante të Ronaldos që thote, jam e shumë me fat që luajnë epokën që është Lionel Messi, sepse konkurenca e ti dhe nga që aja shumë aq i mirë, më rritë edhe mua shumë. Kështu e kam dhe Marbanën. Pra është Ronaldo dhe Messi që luajnë edhe mësojnë nga njëri tjetëri dhe konkurenca e shumë e madhe. Pra nuk ka se kam kritika. Mirë, shumë shpejt do të filloj dhe Big Brother VIP. Qëfar pritet në këtë sezon të dytë? Qëfar do të nëzbulosh më shumë? Ne kemi një konkurencë shumë të madhe me vetën tonë me vitin e kaluar, sepse vitin e kaluar ishte një impakt jashtëzakonshëm të kënjerëzit. Big Brother u pa në masë dhe kudo që kam shkuar dhe tani jashtë Shqipëris, njerëzit diskutojnë akoma Big Brother.